Përshëndetje, sot dua t'ju tregoj se çfarë ndodh brenda 72 orëve pasi regjistroheni. Një nga koordinatorët tanë ju kontakton në telefon, WhatsApp ose email për t'ju orientuar mbi paketën dhe mënyrën e përdorimit. Pasi kryhet pagesa e paketës që ju keni zgjedhur, koordinatori ju udhëzon të përgatisni logon, fotot, videot, përshkrimin e biznesit dhe listën e produkteve ose shërbimeve që ju ofroni. Brenda ditës ju jepen edhe sugjerime shtesë për të përgatitur materialet sipas standardeve të platformës. Ditën e dytë, për 90 minuta, bashkë me koordinatorin plotësoni profilin hap pas hapi. Procesi është i thjeshtë dhe praktik, pa patur nevojë për njohuri teknike. Pasi profili plotësohet brenda 72 orësh, bëhet verifikimi final nga koordinatori dhe automatikisht del online në Panairi Online dhe në Google. Shumica e bizneseve që regjistrohen me një nga paketat marrin kontaktet e para brenda javës së parë. Linkun e profilit mund ta shpërndani në rrjete sociale me miq dhe partner biznesi. Nga ai moment keni një sistem të automatizuar marketingu dhe shitjesh, që funksionon 24 orë të ditës në 7 ditë të javës. Në çdo moment keni asistencë nga koordinatori juaj personal. Nuk ju duhet të dini programin apo shitje. Sistemi funksionon vetë. Apliko për të bërë pjesë e Panairi Online dhe fillo me njëherë nga shitjet dhe fitimet. Ose komento abonim dhe ne ju kontaktojmë direkt.